Bota me njëherë pas luftës së dytë botërore. Pas lufta dhe projektimi së armës. Çfarë simboli ka kjo foto? Ata ushtarët që shkojnë në front, generalët që nderojnë, ushtarët që kthehen nga fronti, generalët që nderojnë. Ushtarët kthehen të luftuar, më të pak në numër, të prarë, në arkivolet të dekur, generalët me të dekoruar. Atëherë, lufta e parë botërore, plus krizën e madhe ekonomike botërore të viteve 1929-1933, plus vendosja e diktaturave komuniste e fashiste në Europë, plus luftën e dytë botërore, disa historianë e quajnë dhe lufta 30-vjeçare e shekullit 20, pra 1914 deri në vitin 1945. Pra, i përmbledhin të gjitha këto si probleme që kanë botë, dhe quajnë si lufta 30-vjeçare shekullit 20. Atëherë, kujtojmë fillimin e luftës së parë botërore, 28, korrikt, të vitin 1914, shpallja e luftës, dhe në 11 nëntor të vitin 1918 kemi luftën e parë botërore. Luftën e dytë e kemi nga 1 shtatori 39-s dhe në 2 shtator të vitin 1945. Veçoria e kësaj lufte ishte se numri i viktimave civile ishte më i madh se numri i viktimave shtarake. Pra kjo luftë nuk ishte vetëm luftë ndaj ushtrisë armike, por ishte luftë edhe ndaj civilëve. Do thotë jo ushtarake. Ne thamë deri tani konferencën e Teheranit, i cila kishte si përfundim kryesor hapjen e frontit dy luftëtimeve në ndorë kryesë të rejtë. Tham gjithashtu edhe që kemi konferencën e Jaltës në shkurë 25-ës, që pati se përfundim, që pas që Gjermania duhet të kapitullon dhe pa asë dhe një kusht, që Gjermania të ndaj në 4 pjesë pas fundit luftës dhe krijimin të organizatës së kombeve të bashkuara. Pas konferencës Jaltës, kemi konferencën e Potsdamit, korrik 25, në Gjermani, ku kishte si vendim kryesor, Gjermania do të çmilitarizohej, denazistifikimi, pra largimi i mbetjeve naziste, dënimi i kriminalëve të luftës, si edhe të paguheshin dëmshpërblimet e luftës. Pas Potsdamit korrik 25-it, kemi konferencën e paqes Parisit, e korriku 26, e cila do përcakton dhe kufin e shteteve, si edhe dëmshpërblimet e luftës. Kemi gjithashtu dhe dy data kryesore, 25-8-23, ku aleatët sulmojnë dhe hynë në Sicili, dhe 6-24-ës është aleatët për sëri hynë në Normandi. Pra, kemi disa konferenca, Teherani, Jaltës, Potsdamit dhe Parisit. Në konferencën e Jaltës në Krime, tha ndahet Gjermania në katë zonë pushtimi, por dhe luftë deri sa kapitullon dhe Gjermania pas një kusht, krimi i OKB-s. Në këtë konferencë, më i pjesë këtë Churchill, Roosevelt, në dalin e ti në thërës e të fundi publike, se që në bon Roosevelt i tes, si dhe Stalin. Konferenca e Potsdamit, atëherë, Roosevelt i zëmësohet nga Truman. Atër, që militarizimi Gjermanis, denazistifikimi, dënimi kriminelve dhe dëmë shpërbime. Këtu bëhet konkrete ndarja e Gjermanis. Konferenca e paqes Paris në korrik të 26-it, në shkruan traktat e paqe me Italinë, Finlandën, Romaninë, Bulgarinë, Ungarinë, në shkurë të 27-it, me Japoninë, 51-in, me Austrinë, 55-in, me Gjermaninë nuk është në shkruar ende asnjëherë. Pra, me Gjermaninë nuk janë në shkruar traktatet e tyre. Konferenca e paqes në Paris përcaktoi kufijtë e shteteve dhe dëmshpërblimin se sa do paguante gjithsecili nga këto shtete. Në konferencën e paqes, Italia të hiqej nga të gjitha zonat që kishte pushtuar
para dhe gjatë luftës dytë botërore, si për shumë Istra, Shqiprin, do të deka njësit, ose 12 ishujt e Igeu, si dhe Etiopin. Pra, Italis i Igej e drejta mbi këto shtetet që kështë pushtuar. Gjithashtu, Ungaria, merte Transilvanin, Bukovinën, në pjesën veriore të Rumanisë dhe Moldavisë, e merte bashkimin sovjetik. Besarabin e merte bashkimin sovjetik. Dobrugjën, pjesën jugore të në jug të Moldavisë, e merte Bulgaria. Pra, ndodhin ndryshime, shumë ndryshime tokovike. Kalojmë më në veri. Pecamo, Salën, Karelin, e merte bashkimin sovjetik. Pra, nga Finlandia. Për që sa është në disa shtetë. Me qëse kemi shumë lëvizje të kufive e gjithë një pjesë mirë e Europës, shëqërojnë me migrimit popullësisë. Pra, në rrasë një teritor finlandes kalon dhe nëmë bashkimin sovjetik, do të ata të cilët, ata finlandes gjendë ishë në atë teritor, do largoshin nga bashkimin sovjetik drejt teritorëve të kishtë e Finlandia. Sepse, gjithmonë, dhe minoritetet kemi pa të probleme të da. Në gusht të vitin 1925, zhvillohet fillon pra gjyqi i Nurembergut, ku në këtë gjyq dënohen krimet ndaj njerëzimit. Disa nga dënuarit kryesorë, si Ringu, Ribbentropi, Rosenbergu, të cilët ishin drejtuesit kryesor të Gjermanisë. Ndërkohë, ju e dini shumë mirë që Hitleri vetë vritet. Një nga arritjet e Konferencës së Pakës ishte krimi i organizatës kombeve bashkuara në qershor të 1925. Ajo krijohet në San Francisco, por Selin do e kishte në New York. Dokumenti kryesor, pra si themi kushtetuta e saj, ishte karta. Karta përmbante ruajtjen e paqes dhe sigurisë në botë. Vendet nuk duhet përdorin forcë. Okay? Por zgjidhjet duhet jenë me mjete paqësore. Ata siguron dhe të drejta dhe lirin e njëri. Pavarësisht, shumë probleme që kjo organizatë ka zgjidhur, probleme të sot ngele, mungese trupave të përhershme. Vetoja në këshillën e sigurimit, pra një shtet në këshillën e sigurimit të vendosë veton, nuk miratohet dhe financimi që shtetet, shumë shtetet, nuk paguajnë rregullisht kuotat ndaj organizatës kombeve bashkuara. Tre organizmat kryesorë sa janë Asambleja, Këshilli i Sigurimit dhe Sekretariati. Asamblejas në formën e një parlamenti, të cilët marrin pjesë gjithëmtar, ku pjesëtare e OKB-s është edhe Shqipëria, pra marrin pjesë dhe votojnë për në ligje apo për marrëveshje ndryshme. Këshilli i Sigurimit është në formatin e ekzekutivit, pra nëse është legislative, ekzekutive, ku janë në Këshillin e Sigurimit 15 antarë dhe 5 janë përhershëm nga putit kërësorë në bërë. Si dhe sekretariati në formatin, si temi sot, të kryeministrisë që kemi në Shqipëri, i cili organizohet në punim. Pas luftës dytë botërore, bota ndarë në dy bllokje kundërshtare. Në SHPA, Superfuqi, dhe Bashkimi Sovjetik, Superfuqi. Atëherë, këto Superfuqi, luajtën një rol kryesor në zhvillimet e botës deri në vitin 1990, ku Bashkimi Sovjetik shpërbehet. Por pas vitit 1945 fillon dhe lufta e ftohtë midis këtyre dy bllokeve kundërshtar, midis këtyre dy superfuqive dhe aleatëve të tyre. U quhet luftë e ftohtë sepse asnjëherë nuk u arrit në betejë të drejtë për drejtë midis këtyre dy fuqive. Atëherë kryohet dhe ajo që Churchill e quajti perdja e hekur. Dallë botën në kampin lindor dhe kampin perëndimor. Kampi lindor i drejtuar nga Bashkimi Sovjetik dhe kampi perëndimor i drejtuar nga SHPA-ja, Britania e Madhe. Vendyrën ishte pjesë fillimisht në bllokun lindor, më pas ashtu siç edhe Jugosllavia ishin vende thuajse neutrale, por që gjykimi i tyre ishte kryesisht lindor. Krijimi në 1949 i NATO-s nga vendet perëndimore dhe në 55-ën
i Traktatit të Varshavës i acaroi akoma më shumë marrëdhënien midis Berlinit dhe Indis. Në 49 do thamë NATO dhe në 55 në Traktatit të Varshavës. Vendet satelite ishin ato vendet të cilët ishin nën hegemonin ose nën tutelën apo në ndihimin e vende e fuqive të mëdha. Për shembull, vendet e Europës Lindore, deri diku edhe Shqipëria, ka qenë vende satelite të Bashkimit Sovjetik. Organizata e Kombeve të Bashkuara u gjend dhe bota, gjatë kohës së saj, u gjend në disa mundësi për të avancuar luftën. Për shembull, lufta civile në Greqi, e cila ndërhyjnë të dy blloqet, por që fiton bloku perëndimor. Lufta e Koreas, e cila çon në ndarjen e Koreas në dy pjesë, e cila është ende edhe sot në Koren e Veriut dhe në Koren e Jugut. Kriza kubane, ku Shqipëria zbulon me anë të satelitëve të saj, pra fotografon dhe ndosin në Kubë të armatimeve bërthamore sovjetike. Të thotë, të gjithë besoj ju e mbani mend në harta që Kuba gjendet shumë pranë Shqipërisë. Pra, ishin lloj si raketat bërthamore ruse ose sovjetike që ti vendosin brenda territorit të Shqipërisë. Dhe në vitin 1990 fillon shkuarja e Bashkimit Sovjetik, kurse gara e armatimeve që u vendos në të kohë nga 45 deri në 90 midis SBA-s dhe Bashkimit Sovjetik kishte si ushqim të saj armatosje. Atëherë, në vitin 1948, kjo është harta që u vendos edhe nga Konferenca e Parisit, ku krijohen ato zonat, për shembull, në Gjermani, kemi zonë britanike, zonë sovjetike, që krijohet RDG-ja, zonën amerikane dhe zonën franceze. Amerikanët, francezët dhe britanikët krijohen RFG-n, Republikën Federale Gjermane, kurse sovjetikët krijohen RDG-n, Republikën Demokratike Gjermane, cilët në vitin 90 u shpërbë me shpërbërjen e Bashkimit Sovjetik dhe Gjermania bashkohet si shtetë.